Për kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj, Evropa i ka bërë Kosovës liberalizimin e vizave. Ai për këto çështje do të flasë edhe në samitin e Berlinit me dy udhëheqësit kryesor Angela Merkel dhe Emmanuel Macron. Ndërsa nuk beson se në këtë samit do të ketë negocim për territorin e Kosovës. Është një mundësi e mirë në tavolinet për bashkët Ballkani Perëndimor, gjashtë vendet tona, pra të Ballkanit Perëndimor dhe Kosova, e kemi perspektivën evropiane. Për mu ka shumë rëndësi, për shkak se Evropa, pra e ka një bërgjë ndaj Kosovës, liberalizimin e vizave, se kanë marrë ende vendimin. Pas mbledhjes së qeverisë, kryeministri Haradinaj ka folur edhe për deklaratat e fundit të disa zyrtarëve të PDK-s për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Ka thënë se nëse ndokush dëshiron të dalë nga koalicioni, mund ta bëj. Haradinaj tha se nuk e prish kontratën, sepse nuk është tradhtar dhe se do të jetë i fundit që do të dalë nga ajo kontratë. Zyrtarë të Partisë Demokratike të Kosovës kanë thënë se kryetari i kësaj partie, i cili njëherë është edhe kryetari i Parlamentit të Kosovës, do të jetë kandidat për kryeministër në zgjedhjet eventuale që do të mbahen në Kosovë. Lirta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë.